Ministra e Mbrojtjes Radmila Shekerinska sot vizitoi qendrën për trajnim të pilotëve në kazermën Strasho Pinxhur në Petrovec. Ministra e Mbrojtjes bëri apel tek të gjithë studentët që i plotësojnë kushtet për pilot të aplikojnë dhe të bëhen pjesë e aviacionit të Armatës së Maqedonisë së Veriut. Sot jemi në qendrën e trajnimit për pilot me një arsye të qartë. Para disa ditëve shpallëm konkurs për pilot, ku bëm thirrje për të gjithë të rinjt, djemtë dhe vajza, shtetas të vendit ton, që i përmbushin kushtet, që kanë të kryer fakultet me 150 kredite, që të konkurrojnë në konkursin për pilot. Angel Vladimirov, pilot në Armatën e Maqedonisë, thotë se ky profesion nuk mund të përshkruhet me fjalë, por vetëm mund ta përjetosh. Mund të them që qendra jonë e trajnimit të piloteve mundëson trajnim në një nivel të lartë dhe mund të jemi krah për krah me shumë vende të rajonit, por edhe më gjërë. I ftoj të gjithë të interesuarit, të gjithë të rinjt dhe mendoj që a vlen të vinë të regjistrohen këtu. Ky profesion nuk mund të përshkruhet me fjalë, por përjetohet. Konkursi për regjistrim të dëgjuesve të aftësimit profesional dhe për kryerje të llojit të aviacionit për nevojat e armatës është në rrjedh dhe zgjat deri më 1 gusht. Në të mund të aplikojnë shtetas të Republikës së Maqedonisë së Veriut, jo më të vjetër se 28 vjet, për ciklin e parë të përfunduar të studimeve përkatësisë së paku me 180 kredite fituara. Kandidatët në procesin e pranimit dhe selektimit do të nënshtrohen në kontrolle të aftësisë psikofizike, njohjen e gjuhës angleze, kontroll selektim në tokë, kontroll selektim në ajër.